Pëlqyë e shmëria e liderve politik nga qytetarët shqiptar ishte tema e trajtuar të premë në emision barometri në Euro News Albania. Njëmi persona janë pyetur mbi figurat kryesore si presidenti Bajram Begaj, kryeministri Edi Rama dhe ish kryeministri Sali Berisha. Vëmendi i është kushtuar edhe figurave të reja politike si Adriatik Lapaj, Arlin Qori dhe Endri Shabani është kreu i shtetit që kryeson në list me 52.9% të qytetarve që shprejnë me ndim pozitiv. A i ndishtë nga kreu i qeveris me 27.8%, ndërsa lideri me ndjekur nga demokratët ka një mas për 30.6% të pëlqyësh të publiku në fund të listës që ndrojnë Lullzim Basha dhe Ilir Meta. Lista përmbyset pandryshime në renditje sa i përket me ndimit negativ të qytetarve për liderët. Ishë presidenti Meta nuk pëlqyët në masën 85.2%, e ndjek kreu i partiz demokratike Basha me 73.6% dhe më pas Berisha me 65.7%. Krasuar me sondajin e kryer në janar të këti viti, Lurzim Basha ka fituar 14.3% për qyesh më rritë e publiku, indjekur nga Rama me një rritje 11% dhe Berisha me 9.6%. Sa i përket figurave të reja në politik, Adria Tiklapa i kryeson me 27.7% të qytetarve që kanë mendim pozitiv, duke i renditurat të të katërti në lisën e përgjithshme. Për Alin Qorin, shprejnë pozitivisht 17.6% dhe për Endri Shabanin, 13%. Të tre këta, sfidën e kanë me ata qytetar që nuk i njohin dhe që janë në numër të madhë, 53.4% thonë se nuk i njohin kreun e njësë thurje, për kreun e levizis Bashk, për është 50.3%. Ndërsa për udhejsin e Shqipëria bëhet, shifraja tyre që nuk e njohin zbret në 22%.